Rikthehemi live dhe shkojmë tani me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Velia, i cili mban fjalën në mbledhjen e Asamblesë së Unionit të Bashkive Shqiptare të rajonit. Në lidhjen e Prizrenit. Më vjen mirë që sot në Tiranë gjithashtu për koincidencë është edhe takimi dhe forumi i ekonomik i Ballkanit perëndimor, kështu që të gjithë kryeministrat e vendeve që ku gjenden dhe shumica komunave bashkive tona janë gjithashtu prezente, edhe mbi mirë që kryeministri bashkë me komisionerin Varheli po drejton atë proces, edhe mbi mirë që ne po heqim një drejtës paralele në koordinimin dhe të bashkive dhe të komunave aty ku në fakt ndodh jeta e vërtet, jeta reale. Kështu që patjetër që kemi nevojë për autoritetet shtetërore që të caktojnë politikat, por kur vjen puna, kush është kryetar bashkisë ose komune, di që kova e përgjegjësisë ndalon te kryetari, se nuk e kujtja pasosh tjetër. Ndaj dhe do të duhet që ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë moment të ardhë. Sot jam jashtëzakonisht i lumtur që na janë bashkuar dy kolegë të rinj të bashkive dhe komunave ekzistuese të unionit ton, Ardita Sinani, kryetare komunës Preshevës, të urej shumë sukses. Ardita, është dëshmi e faktit që ky organizëm është një organizëm i gjallë dhe pavarësisht se cili për nesh mund të lërë një ditë karrigën e vet, fryma dhe organizata që kemi ndërtuar do të vazhdojë edhe për te mandateve tona. Të urej shumë sukses, ashtu si të shtash privatisht, e fillove me një bum, me një sfidë të jashtëzakonshme, edhe unë kam filluar me përmbytje si sfidën e parë në Bashkinë e Tiranës. Bashkë kemi folur edhe për përmbytjet, edhe për tërmetet, kështu që ndonjëherë krizat janë një mundësi për të na bashkuar, mundësi për të bashkëpunuar, mundësi për të bërë pak më të mirë, mundësi për të vlerësuar gatishmërinë dhe kalitjen e organizatave tona, kështu që patjetër një sfidë, po dhe një mundësi. Më vjen mirë që dje Këshilli Bashkiak i Tiranës, Zoti Civici është një prej tyre, aprovoi unanimisht një paketë ndihme për 50.000 euro për Bashkinë e Preshevës, dhe është mënyra juaj pastaj si do ta përdorni, nëse do të blini më shumë mjete, nëse do të investoni në kanale pulluese, zjarfikse, është e gjitha e drejta juaj, kështu që me të zbardhur ai vendimin ato të bëjmë kalimin e këtij fondi të asistencës për Preshevën, edhe shpresoj shumë që askush mos ketë nevojë për ndihmë në raste të tilla, ama nëse nevoja do të lindi, e kemi krijuar një mekanizëm se si ndihmojmë dhe përcjellim nevojat e njëri tjetrit. Ndërkohë që përkon në javën e parë ose në muajin e parë të hapjes së Shqipërisë pas pandemisë, kemi pasur disa ditë rresht ku i kemi pasur një shifrore numrat e të infektuarve. Nëse vazhdojmë me këtë trend, atëherë Shqipëria do të shkojë drejt një hapje përfundimtare, siç e patë në sheshin Skënderbej, janë dy hapësira, një ku shkon hyn dhe vaksinohesh, tjetra ku do të shkojmë kampionatin evropian të futbollit. Kështu që qartazi është një alegori, një metafor e adaptimit. Tema e kësaj mbledhje, këtij takimit sotëm dhe gjithë aktivitetet e ditës do jenë të fokusuara tek rimëkëmbja ekonomike, kryesisht nëpërmjet turizmit. Jemi ende në një fazë tranzitore, ku shumica e vendeve ende nuk janë hapur plotësisht, ama vendet tona janë hapur. Do të thotë që ai turizmi patriotik ose ai turizmi kombëtar ose turizmi rajonal, siç është fjala politikisht korrekte, unë sërse kam qenë politikisht korrekt, kështu që mund t'i them këto çështje të turizmit patriotik, sot ka një rëndësi të jashtëzakonshme ekonomike. Nuk bëhet fjalë për të bërë Shqiponin e për thënë sa mirë me qenë kjo komsi ose ajo komsi, bëhet fjalë se si do sigurohemi që mbijeton ekonomia e vendeve tona që bazohet tek turizmi. Ndaj edhe turi e janë shpinë tënde, po dhe ajo që duam të bëjmë tani, skema e kufive të hapur për të siguruar që parat e turizmit mbeten në xhepat e shqiptarëve dhe jemi duke ndjekur kryetarin e Bashkisë së Tiranës zotin Veliaj në këtë fjalë që më mban në mbledhjen e Asamblesë së Unionit të Bashkive Shqiptare të rajonit. Ka një problem që nuk varet nga ne, me sa po kuptoj, që solli ndërprerjen e fjalës së zotit Veliaj.